lejon. Thot, jo Dario, jo Dario, jo Dario. Qa është një gjë që ty të pëlqen shumë fare ta bësh e mami s'të lejon? Vetëm babi nuk më lejon. Qa nuk lejon babi? Ma ka hef telefon lalja PlayStation cosplayers. Ta ka hef PlayStationin dhe telefonin cosplayerave? Edhe levën. Edhe levën? Po pse? E shumë mirë kur është e djel. E, duhet lozesh vetëm kur është e djel. Po, babi ka thënë, shto në djel tani në hoshi. Edhe i hoqi, i vuri dhe i hoqi prap. Po nos ndoshta ti rri edhe loze shumë, edhe babi e hoqi që mos lodheshin syt. Po, prit. Ha. Njerë kemi loz, njerë prap, njerë prap, njerë Po, e ka marrë Kledi, po, njerë e mori, njerë në hovi. edhe pastaj e hodhi. Okej, po mirë, ti do t'i thuash babit te kamera, babit lutem, do ma kthesh PlayStationin? Po e se këthën. Po thuaj ati njerë se do të ngjoj nga televizori, ai thuaj. Babi thuaj kam një kërkesë, dua pra PlayStationin, thuaj aty te kamera. Ha. Thuaj se ngjon ai. Ha. Babi thuaj? O Dua? ba, Po? dua një kërkesë. Më japësh PlayStationin? Se thuaj do sillem shumë mirë. Do se shumë mirë. Okej, super.